Već mesecima građani Srbije protestuju za više demokratije u zemlji. Jaki čovek Srbije, predsednik Aleksandar Vučić, i dalje ne pokazuje spremnost za razgovore. Protesti su počeli posle dva masovna ubistva koja su šokirala Srbiju početkom maja. Demonstranti traže smenu ministra unutrašnjih poslova i bezbednosne informativne agencije, kao i članstva regulatora elektronskih medija i rukovodstva javnog servisa Srbije. Demonstranti traže i zatvaranje tabloida koji šire nasilje i zatvaranje nacionalnih frekvencija za televizijske stanice koje kroz svoje programe promovišu nasilje. Bulevarske novine bliske vlastima pokušavaju da nadmaše jedni druge divljaci hoće građanski rat. Naslovi novina bliskih vlasti nisu nešto novo u Srbiji. Vučić sada ima skoro potpunu kontrolu nad gotovo svim aspektima javnog života. Od parlamenta, sudova, policije i biznisa. Aleksandar Vučić od 2012. godine definiše politiku u Srbiji kao potpredsednik, premijer ili kao predsednik zemlje. Za vreme Miloševića bio je radikalno šovinistički ministar informisanja. Njegova stranka upravlja Srbijom udobnom većinom i kontroliše veliki deo medijskog pejzaža. Bez partijskog članstva ne možete ništa postići u Srbiji. Mladi masovno napuštaju zemlju. Slika koju postavljaju mediji, lojalni vlasti i srpska stvarnost su dve različite stvari. Verbalno, a u nekim slučajevima i fizičko nasilje nad onima koji misle drugačije, nemogućnost da se zakonito postupi protiv samovolje, korupcija u zemlji, arogancija šefa države koja se svakodnevno osjeća u njegovim izjavama, ljuti sve više građana. Demonstracije su održane u većim gradovima, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu, ali i u manjim gradovima Kraljevu, Subotici, Vranju, Šapcu i Leskovcu. Da li će zahtevima demonstranata vlada udovoljiti, očekuje se da se vidi narednih dana i meseci. Mislim da je slogan nastao vrlo jednostavno i vrlo otvoreno kao odgovor na ono što se dešava i što se dešavalo svih ovih godina u Srbiji i protiv čega se mora dići glas. To je bio jedan krik ljudi koji su izašli na ulicu posle jedne serije tragičnih događaja, a koje vuku svoje uzroke u dubinama problema sa nasiljem koje ovo društvo vuče već dosta dugo. Tako da sam slogan je nastao, ja bih rekao, organski, kao jedan odgovor građana i građanki na sve ono što nam se dešava ovih dana. Në Balkan, në Serbi, ishte një alarm i cili i shokoi të gjithë, edhe besoj se e vetmja moment ku pat një konsenzus shoqëror për te majtës apo djathës, për te ideologjive që ndojnë shoqërinë serbe, ishte që dhuna ka eskalu në shoqëri. Pra, jo vetëm dhuna fizike e vrasjeve që ishin konkrete këto, po dhuna verbale, dhuna politike, dhuna në media, dhe në nivel ku u deshtë të kriot një front në barë popullorë, kundër dhunës. Ajo është pika referente dhe pika që i bashkojnë të gjitha forcat serbe që besojnë se duhet një ndryshim rëndësor në Serbi. Normalan odgovor na ne samo nasilje koje se desi u ta dva dana, ali celokupno nasilje koje mi kao društvo osjećamo u posljednjih 10, a zapravo i duže, 20-30 godina. Ali nasilje, mislim, rezultat ove tragedije je isto bio odgovor na nasilje koje se ne samo dešava u školama, nego nasilje koje je porodično nasilje. Nasilje koje vidimo na televiziji, nasilje koje vidimo u skupštini svakodnevno. I bio je jedan emotivan odgovor da to mora da stane. To mora da stane i s jedne strane i naravno i ubistva, da se to nikad više ne ponovi, ali uzrok svega toga,
koji dolazi sa TV ekrana, sa internet portala, sa društvenih mreža, iz porodice, iz usta predsednika, premijerke, članove vlade, to mora da prestane kako bi mi mogli kao društvo da idemo dalje. Opozita, po šašnija civilje, kuž do će ošt organizatore protestave, ka identifiku pikën më të rëndësishme të problemit që ekziston në Serbi, dhe kjo është dhuna, gjithësisht sponsorizimi dhunës si mjet politik i arritjes qëllimeve, që përdorur nga Zoti Vucic, po do të thëja edhe nga qeverit e mëhershme të Serbisë. Dhe mendoj që kjo ka prekën sentimentin e popullatës, dhe është një platformë interesante në cilën po krijohet realisht një opozitë e re në Serbi. Pa mislim da taj sam slogan Srbija protiv nasilja nekako ilustruje šta je glavni zahtev. A taj glavni zahtev je da se prestane sa kulturom nasilja, sa promovisanjem nasilja u medijima, sa nasiljem koje dolazi od političara i sa neodgovornim ponašanjem koje dolazi sa vrha nosioca javne vlasti. Konkretni zahtevi su išli u tom pravcu. Mi kada smo krenuli da organizujemo ove proteste, sećam se da je glavni razgovor koji smo imali jedna debata koja je govorila da li uopšte treba u ovim trenucima nešto tipa protesta organizovati, a druga je bila kako da uopšte u toj jednoj atmosferi gde je vrlo jasno šta se dešava, da sa tim treba da prestane, artikulisati neke zahteve koje onda imaju i povezane su sa nekakvom odgovornošću zašto živimo u ovakvom društvu. I onda je diskusija išla u tom pravcu da svakako to nasilje se emituje kroz kanale javnog informisanja, a regulatorno telo, REM, ne reaguje na to, tako da je to bilo nekako jednostavno artikulisati. Znači, jedan od takođe zahteva je da se celo rukovodstvo REM-a smeni. REM koji ima zadatak da reguliše i daje licence medijima, pogotovo sa nacionalnom frekvencijom, i ima posao da ih opomene i sankcioniše ako su pravila prekršena. To u ovom slučaju REM poslednjih 10 godina u Srbiji izuzetno služi kao produžena ruka Srpske napredne stranke i samim tim kontrolisanje medijskog programa je u službi jedne partije i jednog čoveka, Aleksandra Vučića. Takođe, dodatni zahtevi su, jedan zahtev koji je ispunjen, to je smena ministra prosvete Branka Ružića i drugi je smena ministra Bratislava Gašića, ministra policije, da s obzirom da neko mora da snosi političku odgovornost toga što se desilo i tu su bili propusti u obraznom sistemu i gospodin Ružić je podneo prihvatio tu odgovornost i odmah je podneo ostavku i mislim da je to dobra praksa koja bi više ministra u ovoj zemlji trebalo da sledi. Ali ministar Gašić kao ministar policije očigledno nije prihvatio tu političku odgovornost, a tu se pokazalo da je bilo jako puno propusta sa strane, sa bezbednostne strane. Tako da jedan od zahteva jeste i smena ovih ministra. I za kraj je da se sve štampane medije koji su generatori nasilja, tu prevodstvo, na primjer, Informer, da takođe da se vidi da li može da se te novine ili zabrane ili da se adekvatne mere prema njima odrede, kako bismo barem malo mogli da donesemo, da uvedemo objektivnije i nenasilničko ponašanje i na ove naslovnim stranama tih novina. Doj se edhe historijanët edhe analistët e medijave edhe kush do që analizëm pak më mirë shoqërinë sërbe, shtetin sërb, diskursin zyrtar sërb, mediat sërbe të mund të vërejnë se jo që s'ka pasur do një vetë reflektim pas luftave të 90-ave dhe pas një pauze të shkurt ndoshta ku ka pas një fokus ka integrimit evropiane, tash në 2-3 vjetë e fundit kemi një regres
në selezion tabloide të cilat janë të gjitha të kontrolluara nga pushteti serb. Dije që presidenti serb me mesazhe ka kontakte me kryeredaktorët e mediave serbe, atje nuk ka pluralizëm mendimesh apo pluralizëm medial I cili lejon ndonjë çarje në atë mesazhin kryesor shtetëror, mesazhi kryesor shtetëror, mesazhi dhunës. Programe televizive, programe të dhunës. Dresa në këtë Balkan ne kemi probleme me legacy, me të kaluarën edhe me konceptet dhe sjelljet e dhunshme që ndoshta dalin nga qoftë sindromet post-traumatike, qoftë nga situata politike. Në Serbi, shteti, vetë shteti është prodhus, legitimus, edhe ka njerë edhe zgjidhës I dhunës. Pra edhe kryon dhunën, edhe në antjetë bëtë pretendon kishe po e zgjidhë dhunën. Sa kom arrit mi ledzu kërkesat, mendoj që janë të ndërtuara në atë mënyrë që kjo qeverit mos jetë në gjendje t'i plëcoj. Do të kërkesa për të mbyllur televizionin Pink dhe Happy, kërkesa për të ndruar regulatorin e medjave elektronike, kërkesa për dorëheqjen e ministrit Gashiç dhe shefit të sigurimit, mendoj janë kërkesa të cilat prekin themelet e ekzistencës së kullës së Vucicit. Dhe si të tilla mendoj që mund të përmblidhen në një fjali. Në fakt kërkesa e protestuesve është dorëheqja e vetë Zotit Vucic. Dhuna në Serbi është pasojë e dhunës së manifestuar nga e krejt fshinjë vetë vetë. Dhuna në Serbi nuk është dhunë ekskluzive e përdorur ndaj popullit serb në Serbi. Paraprakisht është përdorur ndaj kroatëve, bosnjakëve, shqiptarëve dhe gjithë të tjerëve. Dhe këto janë pasojë të asaj. Flirtimi I qeverive paraprake serbe me grupe kriminale për të kryer krimet e caktuara në Kosovë, në Bosnë, në Serbi, në Kroaci, ka sjellë këtë situatë. Ka pas një marrëdhënie të kontinuale të cilën e ka përdorë Serbia për të ushtruar dhunën. Te ne ajo dhunë është ushtruar me vite të tëra, tash pasojat e saj I ndin Serbia. Dhe mendoj që për ta zgjidhur çështjen e dhunës, nuk mjafton të adresohet vetëm dhuna në shkollat e Serbisë, apo dhuna në mediat e Serbisë. Duhet të adresohet dhuna që Serbia si shtet ka përdorur nga ndaj gjithë të tjerëve. Serbia ka nevojë për një demilofsheviqizim të sistemit, denacifikim, I cili fillon me Srebrenicën edhe mbaron me Srebrenicën. Pa e adresu problemin e krimeve që ka bërë Serbia ndaj të tjerëve, nuk mund të zgjidhet problemi I dhunës. Unë e përcjelli shpesh televizionin Pink edhe Happy. Po t'isha sërb dhe I ndëgjoj ditë për ditë Pinkun dhe sërbën, unë natyrisht do të zhvilloja një urrejtje ndaj shqiptarëve. Domthonë, ju duhet ta përcjellni për një muaj ditëresht Pinkun, dhe ju e kuptoni që ajo është televizion që ushqen urrejtje të pasur ndaj shqiptarëve. Ti kisha qenë sërb, do të rrezikoja të bëja një krim ndaj shqiptarëve prej influencës që ma bën televizioni Pink mua. E çdo qytetar I Serbisë do duhej të provonte ta shihte veten si shqiptar dhe ta shikonte Pinkun. Jo vetëm si serb. E mislim da bilo ko da je na vlasti kad vidi tak ovakvu masu ljudi od preko 100.000 koji su samostalno došli, koji su slobodni, koje niko nije dovezao, niko nije platio, niko nije dao sendvič. Mislim da jeste tu postoji strah, jer kad se takva masa pojavi, to znači da podrška vlasti I tom vladaru više nije toliko snažna kao što je nekad bila. Tako da verujem da su ušli u paniku I vidi se po njihovim odgovorima I vidi se po njihovim postupcima da je ovo jedna vlada u krizi. I da pogotovo prvih nekoliko nedelja nisu imali adekvatan odgovor što se tiče protesta, što se tiče ljudi koji tu protestuju. Oni su pokušavali da prvo ismejavaju sve te ljude koji su došli, dobili smo naziv hijene,
pokušavali su da ubede građane da je to sve jedan Photoshop i da je to šaka ljudi koji tu dolazi. Koristili su snimke kako koliko ljudi je pre početka protesta, koliko ljudi je posle kraj protesta, to pokažu kao realnu sliku. I nedeljama su kroz svoju propagandu pokušavali da prosto umanje efekat ljudi koji su bili svakog vikenda na ulici. Pošto im to nije pošlo za rukom i svakog vikenda je bilo sve više i više ljudi, kako su oni bili sve agresivniji povodom protesta, oni su tu pokušavali razne taktike da menjaju, taj narativ da se menja, što pokazuje jednu vrstu straha. Jer oni su do sada bili jedna vrlo dobro organizovana mašinerija, pogotovo kad su poruke u pitanju i nastupi prema javnosti. I mi smo videli u samo mesec dana kako je ta mašinerija prosto sama od sebe se urušila. I vrhunac toga je bio, na primjer, kad Ana Brnabić uzela na Twitteru i photoshopirala nju Aleksandra Vučića i Siniša Malog, da umjesto troje ih ima koliko devetoro ili već kako su se to napisala, i direktno ismejavala sve učesnike i sve građane koji su učestvovali u ovim protestima. Rezultat toga je bilo da vikend kasnije je rekordni broj ljudi bio na ulicama Beograda, jer ljudi prosto ne vole da im se premijer, odnosno premijerka zemlje tako smeju u lice i da ih uvredi. A takav potez meni samo pokazuje da je to urađeno iz straha i iz panike. Tako da, da, verujem da postoji strah, verujem da postoji panika i nada, njihova jedina strategija je nada da će protesti sami od sebe da se umanje, da broj ljudi će da prosto nestane, ali mislim da možemo da vidimo u proteklih dva meseca da nivo, da jačina i da želja ljudi da se uključi u ovaj proces je prosto nevjerovatna i moram da kažem da mislim da niko nije očekivao prve nedelje da će ovakva reakcija da postane, će ovako dugo da traje. Tako da to pokazuje jednu spremnost ljudi, kao što sam rekao ranije, da na dugoročnu staze da gleda trenutno što se dešava. Menović, a je še dvetmin rizik kad organizim, Mendojić ka frik realen ga kjoj organizim. Dhe besojić aj sheh në rrug të Beogradit jo vetëm kundërshtarët e ti, por edhe investimin perendimor për ta cenuar atë. Është tipike prej një autokrati që ta asociaj një levizje të til me intervenimet të jashtme dhe ta përdor atë si mekanizm për të disiplinu qytetarët. Si do qoftë, unë mendoj që suksesi i këtyre protestave më nuk është në dorë të Vučićit, është në dorë të organizatorëve të këtyre protestave dhe unë ju dëshiroj sukses që sa më shpejt i arrin qëllimet që i kam vendosur. Pa ja mislim da budućnost Srpske napredne stranke jeste vrlo, vrlo neizvesna i mislim da su oni to prepoznali, ne sad nego i pre nekoliko već meseci, sa tim najavama o nekom novom državotvornom, ne znam nijakakvom pokretu. I mene to asocijera na ima jedna scena u onoj seriji Vajer žica, gde sada oni su narkodileri i sad nešto tu ne ide im dobro prodaja i on sad odlazi kod profesora ekonomije da pita šta treba da uradi i sad oni kažu pa dobro, ali je velika konkurencija, a on kao pa jeste, kao tu sad ima rivalske bande, kao dobro, kao imaš dva izbora, jedan ili da eliminišeš svu konkurenciju ili da rebrendiraš proizvod. Tako da i Vučić to radi, on sad rebrendira Srpsku naprednu stranku da bi zabašurio to da nema dobre kadrove i da zapravo ti ljudi koji su u njoj ni
ni ne rade ništa, nego se samo bave rejtingom i da je njegov rejting veći od rejtinga stranke. Ono što smo videli da je on uplašen od ovih protesta i zato se taj pokret nije ni stvorio. Jer mi smo videli već nekoliko puta odlaganja, bilo je prvo najava za zimu, pa je onda bilo proleće, pa je onda bio Vidovdan. Evo nas u julu, nema ništa od tog pokreta i mislim da to ide jako loše i da je on s pravom uplašen i mislim da posle 10 godina vlasti vreme za promenu. Problem je još će pas ljudi s Ukrajin se pesoži kando je šuar. Real politika, apo nevoja, e krijimit të poleve, apo përforcimit të poleve ku poli perëndimor nuk do të ishte në asnjë mënyrë i rrezikuar nga Rusia apo në të ardhmen nga Kina, ka kriju një fazë situatë kur i ose me neve ose kundër neve. Vucici e ka dëshmuar tash privatisht, nëse jo për publikun e vet, me të cilën ende mushme propagandë ruse, pro-ruse, e ka dëshmuar para perëndimorve se po don të jetë pro-perëndimor. Shet armatim dhe municion Ukrainës, i aprovon investimet e huaja majtas e djathas, kryon mjaftushëm narrativ në zyret që i ka me diplomat, që ata ti besojnë se Serbia po lëviz në një drejtim të duhur pro perëndimor, në kombet bashkume voton atje kundër Rusisë, pra tentativa e ti të ullet në dukarike enda po ka sukses për shkak nevojës në Bruxelles dhe Washington që të kryot një hendek i thellë dhe pamundësi e Rusisë që të kthehet më në Ballkan. Mendoj se ky kalkulim i perëndimit mund edhe të jetë gabim, por është edhe më i gabueshëm situata në Prishtinë, në Sarajevë, ku nuk po përdoret situata e re e polarizimit në botë për të përforcuar, thelluar dhe cementuar marrëdhëniet me Washington e Bruxelles, po ankohemi si gjunoha, edhe po vetë viktimizohemi, tërkohë po bëhemi me gisht ka Vucici. Vucici nuk është lojtari mirë, është njëri keq, është njëri të kaluarës, është radikal, edhe me se gjithë ka dhe gjakë ndur të veta. Po jeta jonë, jeta fëmijëve tonë, edhe ndryshimin në Ballkan, nuk bënë më varë për ti. Do më thonë, nuk me qenë ajë njëri cili kushtëzën mardhane tona me Washington dhe Bruxelles. Ne do të ndërtoj mardhane tona me Washington dhe Bruxelles, edhe ato në funksion të veprimeve tona. Pra, veprimet tona, të cilët janë në Prishtinë, janë ato që përcaktojnë se sa të fuqishme kemi aleancat tona, edhe ato nuk bënë më krahasu me që ka bënë Washingtoni në Serbi. Lejë Serbinë punë të veta. Serbët kanë faj për Serbi. Serbët kanë edhe faj edhe detyrim me shëndosh Serbinë. Ne s'u shëndoshim Serbinë. Por ne çka mund të bëjmë është që Kosova në asnjë mënyrë mos rrezikohet nga propaganda, nga veprimet e shërbimit sekret serb, në nga tendenca politike serbe që të krijojë një hendek midis Kosovës dhe Perëndimit. Pa mi smo videli na tom velikom kontramitingu koji je stvarno bio težak za preživeti, gledati i ja sad živim na Novom Beogradu i sad tamo blizu arene je ogroman bio parking sa autobusima, cav, bulevar Zorana Đinđića je bio pod autobusima, svuda su bili. I vi ste videli tamo ceo dan da ljudi dolaze ne mnogo radosni zašto su tu. I ne mnogo optimistični da idu da slušaju nekakav govor Aleksandra Vučića. I dodatno na to ste videli da neki koordinatore koji tu zovu telefonom, orkestriraju i kontrolišu i pišu brojeve. Znači, videli smo su ljudi pod velikim pritiskom da tu dođu. Ono što ohrabruje, što je dobra stvar, je da na samom tom kontramitingu su ljudi otišli pre nego da su krenuli da slušaju Vučića koji je bio, jel da, kruna tog događaja. Tako da, ogroman je pritisak, ali ljudi su snalažljivi da ta nekako izbjegnu to i ja moram da kažem da ih svaki put ohrabrujemo da to ne moraju da rade. Da mi smo i za taj miting i za ranije događaje imali celu posebnu pravnu službu koja je služila kao pomoć ljudima koji su pod pritiskom da im objasni, da im kaže šta mogu da rade, šta ovi smeju, šta ne smeju i slično. Ali na konačnici ja bih rekao da ljudi moraju sami da se organizuju, da se osnaže, da se nekako ujedine u sindikate, u organizacije, da se priključe nekim strankama i da jedni druge čuvaju. Është një ngjarje patetike, mund të them, tentativa e Vučićit të ta përdorë popullin, që thonë ata në serbisht do gajgja një naroda, që e ka një falacepti pri mnoletave të hershme,
për me mbrojt për shtetin e vetë, sepse që është fillimi I reakcionit popullor kundër dhunës, dhe kur e konsideroje protestin e qytetarve dhe opozitës dhe organizatave që ishte e natyrshme, jo e sforcuar, pa agent, pa skena, pa miliona të shpenzuara në transport, po që kishte me qindra, mija njerëz, dhe në anën tjetër në protestin e Vucicit, e cila ishte organizuar me shumë para, me qindra autobus, bile nga dhe autokompanit e Kosovës me të autobusave kishin transportuar njerëz, u pa që ishin investuar miliona euro, po ja që edhe koha deshti që atë shiun rëbeshin, ta krijoni imazh të një entuziazmi apo një shqetësimi të madh qytetar, ende të pakanalizuar, po omniprezent, dhe një tentative të pushtetit të rikrijon një momentum popullor. Është e qartë që në këto emocionet e pas masakrave, qytetarët ishin shumë të gatshëm të protestojnë se sa të pajtohen me Vucicin, por duke kaluar koha, unë besoj që Vucici ka veglat e veta të pushtetit të cilat kadar ka dale, fillon edhe të mbyll zërat opozitar, edhe të mos lejon që kjo protest të kanalizohet drejt ndonjë drejtimi efektiv apo veprimin efektiv politik. Apsolutno, jedan veliki broj ljudi koji je došao na Vučićev kontramiting koji je napravljen, je iz državnih firmi ili iz državne uprave koji su bili naterani da dođu, kojim je, ljudima je dobili su pretnje da ili im se ugovor neće produžiti ili će biti pomereno neko drugo radno mesto I da nije bilo uopšte prostora da ljudi imaju neki izgovor zašto ne mogu da dođu. To ne samo ovde u Srbiji, ali to I takođe su ljudi autobusima dovezani iz Republike Srpske, iz Crnogore, iz Severne Makedonije, pa čak I sa Kosova. Sa ozbiljnim pretnjama da ako se ne pojave tamo, da će im posao I njihova budućnost biti ugrožena. Tako da to jeste jedan veliki problem I apsolutno je istina da se kroz razne metode pretnji I ucena koristimo da se dovedu ljudi na proteste, to jest na kontramiting koji je organizovao predsednik Vučić. Tu takođe, mimo pretnje da će neko ostati bez posla, je bilo, bilo su, ljudima su date I direktno pare da dođu da učestvuju, dobijali su razna neka obećanja da ako se pojave, ako već nemaju posao, a članovi su stranke, da ih onda čeka posao I da prosto sve, dali su sve od sebe da popune kvote koje su sebi zadali, a to je bilo da kvote da bude više ljudi nego što bude na protestima Srbije protiv nasilja. Është e qartë do të sistemet e tira autoritare përdorin metodat e klientelizmit për të mobilizu bazën e vetë. Do të deri tash është mbi 10 vjetë qeverisje të Zotit Vucic, a I ka arritur që komplet të eksploatoj kapacitetin klientelist ndaj populatës. Dhe ata e përdorë si mekanizm për mobilizimin e qytetarve, e përkrasëve të vetë. Në fakt, ata I trajton si punëtor, si rob, pra ndaj edhe mund t'i thret ose t'i organizoj të vijë në Beograd kurdo. Por ajo është përkrahje e pa motivuar, ajo është përkrahje e fështire, e pa qëndrushme. Mund t'a këtheni filmin mrapa, do t'a këshini edhe Miloševiqin t'a këtë bërë të njëjtë në gjë në Serbi, dhe mund t'ishini edhe gjdo autokrat tjetër I cili e përdorë këtë loj metode. Por ajo është kull prej letre e cila mund të bi, por sa të kryot masa kritike në anën tjetër. Pyetja me vend është nëse kjo është fillimi I fundit të Vucicit, apo është fundi I fillimit të Vucicit. Fatkeqësisht nuk e shoh në Serbi që ka mundësi të krijohet një front I përbashkët opozitar,
opozita nga njërë më efektive ndaj Vucicit është djatha ekstreme, e cila për çdo parametër politik është shumë e keqe se Vucic. Është më dhunshme, është më nacionaliste, është më e pagashme të bashkëpunon me perëndimin për Kosovën. Në anë tjetër, kjo pjesa qytetare opozitës nuk duket se ka gjetur një emër apo një person apo një mënyrë efektive për çu mesazhin. Aparatura mediale dhe propaganda e Vucicit në ndër vite ka sforcuar shumë narrativin antiperendimor dhe pro-rus. Dhe këtu është një gabim që ne kontrollojmë Kosovë. Ky narrativi që ka sforcuar Vucici është për publikun e vet, se vet Vucici e ka bërë gati zaventës president ambasadorin amerikan. Më thonë, ajë takot me ambasador, takot me investitor, e ka japë krejnë Serbin investitorve të huaj. Të gjithëve ju thotë që unë përdëgjoj, ka filluar të shes armë Ukrajines me vëra vëdhezërit rës. Këtë një sens për kuptojmë ne, cinizmi i Vucicit është përtej moralizmit apo principive që ka një njëri normal apo politikan që dojmë me punu me principe. Një person e cili me vitet e tëra ka bërë B në vëdhezërin me rës edhe ka përdor argumentin e Rusis në krejt mediat e veta, tash po shet arm me cilën po vriten ushtar rus dita ditës. Dhe dikush këtu në Kosovë ka besuar që mund ta barazon para perëndimit Vucicin me Rusin, po shohim që përkundër krejt propagandës në mediat e vet që ta bin popullin tet antiperendimor dhe ta sulmon opozitën si bashkëpunuese të perëndimit, si të paguar, si mercenar të perëndimit, është vetë Vucici ai që po shet armatim për hatër të perëndimit, për hatër të ambasadorëve, për hatër të miqve vet diplomatik, të dëshmon veten si demokrat, si luftues i tendencave kolonialiste ruse, por situata është e tillë që sot tash kemi të bëjmë me njëri i cili do të bëjë gjithçka për mjet pushtet. Dhe unë besoj se në Serbi do të ketë një gatishmëri e tillë të bëjë gjithçka që ta heqë nga pushteti. Dhe nuk përshof se ka një pajtim i tillë në bashkë shoqërorë Serbi që mund të bëjë atë punë. Kontrola svih službi i institucija države i medija je velika prednost koju Aleksandar Vučić ima u odnosu na bilo kog drugog. I to je nekako osnova njegove politike. On ne veruje u demokratiju, on ne veruje u podelu vlasti, ne veruje u fer i poštenu utakmicu između različitih političkih ideja, koncepcija i slično. On veruje u pritisak, nasilje i apsolutnu kontrolu. I to je njegov, ako se to može reći, da je to prednost. A to je velika zloupotreba svih resursa koje jedna država ima. Ono što smo videli na poslednjem kontramitingu je da ta njegova baza, njegovi glasači koji su pod velikim pritiskom nisu toliko stabilni i nisu toliko željni da idu baš do kraja u svakom njegovom zahtevu ili ideju koju ima, i to je dobra stvar. I mislim da je to jedan od velikih pokazatelja da se i politička klima promenila. Ovi događaji su pokazali da smo stigli do nekog vrhunca onoga u čemu i šta živimo, i sad na svima nama je da odredimo i kažemo da li želimo da tako nastavimo ili želimo da promenimo ono kako, gde i zašto živimo. Apsolutisht po e shoh, është te e të rëndësishme që e para Vucici të bie dhe më zëvendësohet me një Vucic të ri, po të zëvendësohet me një mendësi përparimtare në Serbi. Arsyeja pse ai ka mbetur në pushtet ka qenë mos organizimi i opozitës, mos aftësia e tyre dhe delegjitimimi gradual i tyre në të kaluar. Dhe mos adresimi i problemeve kyçe të cilat i përmenda më herët i sjell në këtë situatë. Unë shpresoj që kjo gjenerat do të prodhojë një leadership të ri i cili ka guxim ta shërojë Serbinë. Jo vetëm ta rrëzoj Vucicin. Vucici është simptom i një shoqërie e cila ka nevojë për shërim. Dhe ai shërim është ballafaqimi me të vërtetën, ballafaqimi me krejt kaluarën. Nuk mund t'i harosh Srebrenicën e ta luftosh dhunën
në Serbi. Duhet së pari ta gjykosh Srebrenicën, krejt pjesëmarrjen, krejt institucionet të cilat e kanë bërë, e pastaj mund të adresosh edhe problemin e dhunës në shkolla, edhe dhunës në për rrethinën e Beogradit. Pa mogli smo da vidimo na taj poslednji kontrmiting koji je organizovan, koji je zapravo bio jedan veliki debakl. Ne samo zato što je padala kiša tog dana i veliki broj ljudi se sklonilo zbog kiše, ali je pokazalo da kad vi dovedete ljude koji ne žele tu da budu, prosto je jako teško da se ta masa kontroliše i još kad padne ta kiša i bude baš užasno vreme, videli smo da i pola učesnika je otišlo pre nego što je Vučić krenuo i uopšte da priča. Tako da, mislim, može da se kaže da je vrhunac moći Srpske napredne stranke iza nas, da prosto kroz svoju mašineriju i autobuse i sendviče i ucene i pare i sve ostalo, čujem da je sam organizacija tog skupa koštao nekoliko miliona evra, je otišlo da se to obezbedi i da se doživi takav debakl u odnosu na proteste Srbije protiv nasilja gde ljudi slobodno dolaze, gde nisu ucenjeni, gde nisu plaćeni, dođe isti broj ljudi, ono to stvarno govori da Vučićev mehanizam i način vladanja je pod velikim znakom pitanja. Sad, koliko dugo će to da traje i da možemo kažemo da je ovo početak, kraj jedne ere, mislim da svakako je početak kraja dominacije Srpske napredne stranke kao što smo imali proteklih 10 godina. Normalisht që Vucici, apo se si lider qeveritar në Serbi, kjo nuk është recept i ri, në momentin kur ka presionin për pushtet e vetin, Kosova kriot si një gjoker në këtë loj bizaret e letrave. Miloševiqi ishte në sulmet e ashpërta nga opozita dhe gati se fillante të humbte pushtetin në qytetet sërbe, u kriju një momentum pas luftrave në Bosnë dhe Kroaci, dhe e përdori Kosovën dhe masakrat dhe gjenocidin në Kosovë se një mënyrë për ta zgjatur pushtetin. Vucici përdori një recept, nuk është që ka këtu diçka të ndryshe, edhe natyrisht se kur ka momentet e mobilizimit për me mbrojt popullin, për me mbrojt kombin, atër temat që janë rëdhunës mrenda kombit fillojnë të konsiderojnë si sekundare. Një dinamik e tjilë fatkecish përndodhë dhe këtu në Kosovë edhe në Beograd, thuja se dy pushtetet kanë gjetur një gjuhë të përbashkët që të fokusohemi në tema që janë agravuse, që kryojnë tensione për arsye elektorale qoftë në Prishtinë apo në Beograd, natyrisht me një referenca atjera kulturore dhe politike, sepse me gjithat, konsideroj si në Prishtinë edhe në Kosovë, kemi të bëjmë me një situatë, pejsaj shumat demokratik edhe shumat bazum në shtyllat të shëndosha të checks and balances, apo veglave që mund me kontrolu pushtetin, qoftë mediat e pavarë, shoqëria civile dhe një debat apo diskutë shumë e gjallë edhe më aktiv në Kosovë, sa që është i mundu në Serbi, ku nuk përshaf që ka qëfar do hapsiret e lirë për kunder vim ndaj pushtetit të Vucicit që i përdorë Kosovën për arsye të veta. Pa Kosovo, Bosna, Hrvatska, donekle i Crna Gora su uvek teme koje se izvlače kada je neki problem, da kažemo, u politički problem u Srbiji, da bi se onda zamaglila situacija od stvarnih problema i bacala prašina u oči ljudima sa nekakvim pričama i nekakvim temama koje su odavno gotove, niti treba da postoje u ovakvom obliku. To jeste jedna od tema i teških stvari koje naše društvo nije uspelo da prevaziđe, nije uspelo da procesuira. Uostalom, to je neka stvar koja se namerno drži, a ja bih rekao otvorena, da bi se koristila kao indukovana
pretnja, da bi onda, kao ljudi se bavili, ide, počinje opet neki rat. I sad, Kosovo jeste jedna od tih stvari, ali setimo se da je skoro to bilo i sa Hrvatskom, pa je bilo i sa Bosnom, pa je bilo i sa, ovaj, kako se zove, Crnom Gorom, tu počinje, pa se prekidaju neki odnosi, pa se nešto tu drami i pravi neki haos. Ali osnova svega toga je da se sakrije jedna činjenica koja nam je pokazao poslednji popis i mislim da je to jako važna stvar, da u proteklih 10 godina između dva popisa, nekih, i to su konzervativne procene, jer je bilo ono administrativni izvori pa se dodavalo na popis, nekih 700-750.000 ljudi ima manje u Srbiji. Znači, veliki broj ljudi više ne želi da živi u Srbiji, znači, odlazi iz Srbije, i veliki broj ljudi ne želi da ovde pravi svoju budućnost. I to je, po meni, najplastičniji, najrealniji, racionalniji prikaz ovih 10 godina Srpske napredne stranke, to da su napravili zemlju u kojoj ljudi više ne žele da ostane žive. Absolutno, što je gjithmonë adresa më e lehtë për të zgjuar këtë elementi nacionalist i cili i garanton një rahati të veprimit në politikë të mbrëmshme. Shikoj ko pas kohë pinkun hepin edhe shumë media tjera të cilat janë të këtij domeni, është për të ardhur keq, do të thotë mënyra se si trajtohet Shqiptari, Kosova, është për të ardhur keq se si me lehtësi shprehet urrejtja, nënçmimi, përçmimi, dhe kjo tolerohet pa kurfar problemi dhe përqafohet, trajtohet si diçka normale. Naravno, Kosovo uvek se pojavi u trenutku kad je neka kriza pred ovom vladom ili pred Aleksandrom Vučićem i aktivira se kao način da se promeni narativ i da se priča o pitanjima, o vrlo emotivnom pitanju, kako bi se skrenula pažnja sa nečim drugim. Bio je strah u jednom trenutku da kada je kriza, nova kriza na severu Kosova, kada se formirala, da će u potpunosti narativ da se promeni i da će građani da se ponovo preokupiraju sa tim pitanjem. Ono što smo videli je da ta taktika Aleksandra Vučića nije uspela. I jeste da je Kosovo bilo deo raznih tema i diskusija, ali vikend pošto je kriza počela, opet se ogroman broj ljudi pojavio na ulicama u kontekstu Srbije protiv nasilja. I mislim da Srbije protiv nasilja takođe uključuje i nasilje i to verbalno napade na kosovsko Albance koji dolazi opet sa vrha države. I mislim da svakako jezik koji se koristi i način kako se rukovodi tom krizom nije dobar način za Srbiju i stvarno mora, kad pričamo i korišćenje reči i jezika, i mora da to nasilje nad Kosovom mora takođe da prestane i nad kosovskim Srbima i na kosovskim Albancima. Mendoj që Serbia ka qef që Kosova të mbahet pengi politikës në brendshme Srbe, edhe fatkesisht në periudën e kaluar, mujt e fundit, vitet e fundit, ne hynëm në kurtha të një pasnjëshme, ku edhe po mbahemi peng të situatës në Beograd, por do të arë të vjenë situata kur ne nuk e konsiderim ma Beogradin si partner e cili mund të lejon, apo mund të krijon situata të pakëndshme në Serbi. Ne do të pas adresën Washingtonin dhe Bruxellin, shtetë e Quintit, dhe të qartësojmë me ta. Qartësojmë me ta se cilë është ardhmja multilaterale e Kosovës, cilë është ardhmja njohjeve e Kosovës, cilë është ardhmja e Kosovës në NATO. Pra, të shikojmë parametrat tonë me perëndimin dhe të punojmë në ato shtylla. Serbia, në një mënyrë, është mallkuar për shkak të kalumës vetë, do t'jetë mallkuar edhe për shumë vjetë. Por ne s'bën që të hymë në ombrellën e zezë të mallkimit sërbë. Ne do të punojmë në fatin tonë, të gjejmë solucionet, problemet tona, në situatën absolutisht shumë dinamike në këtë botën.
lëvizje tektonike po shohim në këtë botën. Lufta në Ukrainë, situata në Azi me Tajvanin dhe me Kinë, problemet që janë të polarizimit jashtëzakonshëm në Evropës, në shtetet si Spanja, Gjermania, Finlanda, Suedia, kemi të folë për ardhin e të ekstreme, të djathës ekstreme, dikun djath tipike neonaciste, dikun pak më pranueshme. Por kjo është tash situatë e re edhe për shtetet si na, që jemi produkt i establishmentit edhe një kompromisi apo konsenzusi politik në perëndim. Kur ky konsenzus politik po shpërbëhet në perëndim, atëherë ne absolutisht duhet të jemi shumë qartë që mos lejojmë që të bëjmë viktima të lëvizjeve provokuese nga Beogradi që po keq përdorin këtë polarizim mbarbotror për të avancuar pozitat e veta. Ja ću vas podsjetiti da vrlo ironično je situacija da kad je Vučić imao svoj kontramiting i doveo desetine hiljade Srba sa Kosova, sa stotine autobusa koji su prevezeni u Beograd, je, nažalost, u tom trenutku severni deo Kosova je bio praktično napušten i tog istog dana Kurti je poslao svoje specijalne jedinice na sever Kosova koje je bilo prazno i prosto ušao na sever Kosova. Ne mislim da je tu bio neki specijalni dogovor između Vučića i Kurti, ali nekog posmatra sa strane, zanimljivo je da uvek postoji ta neka simbioza između njih dvojice i da jedan drugi, kao mogu da kažem da su obojica jedan vrsta autokrata, da jedan drugi pomažu u smislu kad se krize dese, da odgovor na te krize ide u prilog njihovog biračkog tela. Da li će da se, kako će ta situacija na Kosovu da se nastavi, je trenutno teško da se kaže, s obzirom da po prvi put vidimo Zapad, odnosno Evropska unija, Sjedinjene Američke Države su vrlo oštro reagovale na Kurtijevu vladu i na samog Kurtija. Danas smo dobili potvrdu paket sankcija koji je uveden prema Prištini. Nisu podržali plan deeskalacije, koji je apsolutno neophodan da bismo smirili tenzije na Kosovu i ne bismo došli do sukoba. A kao što dobro znamo, čak i mali incidenti s jedne ili sa druge strane mogu da zazovu i velike nemire i da dođe do realnog sukoba koji, ako plane, vrlo teško može da se iskontroliše. Tako da, mislim da Srbija kao veća sila i kao zemlja koja bi trebala da pokaže jednu vrstu odgovornosti je upravo ta koja bi trebala da se uzdrži od provokacije, pogotovo, kažem, prvo jezičko, a drugo da provocira tako što bi slala neku vojsku. Srbija apsolutno nije ni u poziciji, niti treba uopšte da razmišlja oko bilo kakvog sukoba sa KFOR-om, sa NATO-om. To bi bilo katastrofalno za sve građane u Srbiji i na Kosovu i regionu. S druge strane, akcije koje Kurti sprovodi, koje nisu uopšte u maniru kako bi trebalo se rešava ova kriza i prosto nekoordinacija sa partnerima Kosova na zapadu, vidimo da takođe je dovelo do velikog problema. Jedino što možemo se nadamo je da situacija u sledećem periodu neće da eskalira i da će međunarodna zajednica uspeti da ubedi Kurtija da spusti tenzije.